mbyll me një anekdot. Jo kësaj here, por herës e kaluar. Po vizitoja një zonë mjaft të thellë, një fshat që është përtej malit të Tiranës dhe janë praktikisht tërësisht të izoluar, rruga është shumë e keqe dhe janë absolutisht në gjendje mbijetese atje. Shkova atje, më pyetën, më kërkuan shkollën, kopshtin, urën dhe të gjithë këta burra në këtë turm. Pra, nga këta burra, u qua një i moshuar. Shumë mirë që e këtu, është hera e parë që kemi një kryeministër që vjen, kjo është diçka e mirë. Dhe po kështu është shumë normale që t'ju kërkojmë çdo lloj gjëje, po le të mos kemi iluzione. Ti nuk do bësh asgjë për këto që ne po kërkojmë, sepse ne jemi shumë larg për të marrë vëmendjen e qeverisë. Kështu që harroje urën, harroje shkollën, harroje të gjitha. Unë kam vetëm një kërkesë. Më mendoja çfarë do të më kërkoj. Edhe ishte një 90 vjeçar. Tha, sillu mësues anglishteje fëmijëve tanë. Të gjithë njerëzit aty heshtën, po e pyeta pse do mësues anglishteje, dhe fëmijët ishin aty. E shikon këtë malin, tha? Qyteti është nga ana tjetër. Është shumë larg të ecësh atje, por po t'u japim anglishten, mund të fluturojnë. E ishte shumë interesante.